Disa të rinj nga qyteti i Vlorës, të cilët nuk janë aktorë me profesion, performuan në skenën e teatrit Petru Marko. Ata kërkojnë të ndjekin traditën e shkëlqyer të parodistëve të Vlorës. Të rinj në fund të shfaqjes ishin të emocionuar pasi performanca e tyre u pëlqye nga publiku vlonjat. Më kishë munguar skena, kam afërsisht 3 vjetë pa i punë në këtë skenë, në këtë skenë një pa me të mëdhenjë parodistë. Është shumë emocionuese të ngjitesh në skenë, në këtë skenë botërore, që kanë qenë shumë artistë të mëdhenjë. Dhe falënderoj shumë të gjithë që më përzjodhën mua për të qenë pjesë e kësaj skene të mrekullueshme. Unë mjekësia është profesioni, i vërtet, po këtu kam vitin në teatër, gati 15 vjetë. Mjekësi që të ngjitem prapë në skenë, pas disa kohësh, me parodi, me intermezzo, me skeqe. Një kënaqësi që ne të shkojmë në hapat e parodisëve të famshëm, ata janë të parishëm, po ne do mundohemi të hyjmë në hapat e tyre. Jemi një grup me të rinj amator, mund të themi që janë të talentuar, të rinj të qytetit tonë të Vlorës. Shfaqja u vlerësua dhe nga Ylli Meçe, artisti shquar vlonjat. Po këta të rinj të bëjnë të rinj kthesh. Gjëja më e bukur që po japim qytetit të Vlorës janë ky fllat irinor i këtyre të rinj. Duhet përgëzuar shumë puna e atij organizatorit, libretistit, aktorëve, të këngëtarëve, parodistëve. Edhe ishte një relaks i madh që edhe ne që jemi veteranë të vjetër të kësaj skene, të gërshetohemi me këta për të dhënë qytetit të Vlorës gjëra më të bukura akoma. Kjo shfaqje u ngrit në skenë me regji të Gentian Këlliçit, ndërsa organizatorët ishin Besnik Aliaj dhe Libert dhe Ergys Alushi. Parodit do të luhen për 3 ditë me radhë në teatrin Petru Marko.